Si vllazën këtu jam, si me konë familjes. Unë një javë mos me shku shembull te baxhanaki jem, shumë më duket. Një ditë një javë mos me shku, shumë më duket. Po isha ku me ditë që shojnë se din orë këtu i të gjermanit ma ndryshe pak, ama Po, fil shpejt, ata i janë kanë rrit shumë atje. mirë. Janë rrit atje, amo respektin ta bojnë si tamam si me konë të Kosovës këtu, apo? Që unë jam 5 deri 10 punoj të natës. Dy puna i moj atje. Ma xheloz jam unë. Po, a? Kjo ma pak. Ka herë që shto po. Çka xhelozon bash? Duhet të biqe ma nismi e tu. Jo, na i na orën pushim. A, keni ardhur Po. pushim qashtu, pa do të keni. Mos Ja, e ja. keni shë Gjermani? Ja, jo. Jo, pra, s'po na vjen mirë ashtu. A s'pi vjen mirë, a? A keni përvona emrin shë Gjermanin? Shkon menja, s'di sa. Po, a veç? Po. Amo që tash frikë kem shku. Po, a, që sa? Si kum bo alo një vjet. A, ti po kaj frikë, po do më kre. A gjykoj, a po të pëlqen Gjermania? Mirë, s'o keq. Që shko me kështu, më s'ka marrë bashkëshortja. Po. A ti e more, a? Mm. A po she bashkëshortja dhe s'ka marrë ti. Qa dhe? Tash kam me tho komentuesit e pas ka marrë për letra. Kjo mundet këto. Po, a? Jo. A është Për letra jo. Për dashni, na dashnu, qështu. Që pa, që shumë njoftut me to. Jo na po, na pëlqy qështu tani. Procedurë gatë. Po, a? A jeni këtu rrjetet sociale? Jo. Ja. Po? Jo na po ndarësëm. A ndasë? Po. A do këtë takimin e parë, çka ju kujton? Mirë, s'o po keq. S'ka keq, a? Çka thua kur e po atje? Ku kom po këto, a? Po. Pak nervoz mu dok. Ama ata nuk po njofta ma shumë, tash jo, ko ka i dashtën, mirë bau. Qështu? A ti tipi Ron, a? Na është ta duk në kështu në face. Edhe më do të pak tipi Ron, tash këtë më thotë, ja s'kam më fol. A më kohë ndryshe, a më she? Ja. Fytyra kanë jetë rënd. Qashtu është. A do kanë? Qysh kanë qenë, sa vite jeni bashkë? Një vit apo? Jo, bashkim mati, po që një vjet e gjys e kena bo kështu tash familjarisht, aty. Edhe që një vjet e kem, do me thonë, darsmen, që e kena bo. A e keni bërë dasmën, a? A bën dasmë të madhe hiç? Mesatare. A, As shumë, as pak. sa të ftuni patet? Qysh, më Sa fal? të ftuni patet? 150 në shtenë konë, 200. Moderne. Po. Qa më bo? Kështu. Qysh kanë qenë këto vite për juve? Sa jeni bashkë? Po mirë tash, njëri normal se në jetë mund me pas edhe probleme e sene, po qysh ti merr? A i merr nga zemra ose në varet tash? A i merr nga zemra ti kështu? Po qa me bo, qa do se të vjen për i Zoti, mirë se vjen. Vetëm pak bashkëshortën, a është xheloz ky bashkëshort? Ma xheloz jam unë. Po, a? Kjo ma pak. Ka herë që shto po. Çka xhelozon më shumë? Hajde kona. Pa që shto kur dalin. Qështu, vës vesh, vës ban. Po, a do na me qenë bashkë kur jeni? Dikush, bashkëshortën, femra, për shembull. A që shkojnë dikun? Ja. Jena martu me qef, me zërë se po marr, me qef jena martu. Kam qef me rujt, më run. Familjarisht e qujna mirë, se ma respekton babën, nonën, po edhe unë prindët e sajna i du. E, po pëlqen që ta se shumica kanë qenë burrat më respektu, do të thonë familjen, mirë po ana sjell tas, nuk e këqyrin shumë. A ti respekton familjen tënde, Tërgon? Shumë. Shumë, kem respekt, Ja, po valla. ngojmë, shkujmë, nimojmë. Me familjen Si këto s'janë e njëjtë. Me familjen të sajna na kanë edhe, që me thonë 50 vjet miqësi. E i ka ra tash, E të njofshëm. po. E prindët tunë, si, prindët tunë janë njoft me mëti. Amo, do me thonë unë, ta gjenerata re, si na njoft me familje tyne, me thonë se qëtu o konë një plus i madh për neve. Se e njoft s'kam pas fort qa me vetë, ose çfarë njeri është ai, çfarë njeri është ky, po u bo si shpejt. A do kanë baxhanok haki? Po, Sa i ke? mashallah tre kam. A i don? Po valla, Bili Bajramin e përshëndes. E se Bajrami kush është Bajrami më i vogël? A, jo, me trup është më i madhi, po është i dyti. Edhe Gjafe, Jetë Është- Atina tani. jo, ajo është vllavi tina. Allahi tina. Po, amo bajanak janë, edhe vllazën edhe bajanak. Ah, perfekt. po, A do kanë? A do kanë baxhanokat si vllaznit, kallzon drejt. Po qyre tash, me thonë si vllazni, mu për vetë jom një mujin e krejt, po si vllazën këtu jam, si me konë familjes. Unë një javë mos me shku shembull te bajanaki jem, shumë më duket. Një ditë një javë mos me shku, shumë më duket. Allah fitoj ka. Mos atë qitë kushti? Valla mirë, mirë, boll pëlqojna, shkojna shpesh, rrinë. Fillim po thojsha ku me ditë që shqojnë, se din orë piktuit, të të gjë ma ndryshe pak. Ama Po, fill shpejt, ata i janë kanë rrit shumë atje. mirë. Janë rrit atje, amo respektin ta bojnë si tamam si me kon të Kosovës tu, apo din? I pas ke modern. Mirë. E, Kështu, a më tregoni sa të ndihmon bashkëshorti? Ndihmon për gjithçka. Çka të ndihmon? Gjithçka. Na ditë punojna gjithë ditën. Po. Na kësham se të vina ndihmon për të punë shtëpisë ka pak, hen kur të bojna dorkën. A do dorkën ta bën, a? A di Dorkën përgatit s'ka mirë? kanë po më ndihmon me bo Po, a? dorkën, po. A di ne Ja, me, ja, me përgatit kështu s'di, po me më nimu, me nimu në i sen kështu dy të bashkë, se Po. vetë, me më lonë vetë s'di. Po pëlqen, po po gjandim, se burra shqiptar nuk është që i ndihmojnë shumë grave. A je- Qashtu është. Po, sa të ngoj që të burrat që s'i ndihmojnë shumë grave. Qyre, une, Jeton atje. ma herët, se kam jetua ne, kam menu shpesh për, thash Kosovës, nashta nuk, janë pak ma kultur më ndryshe, nuk nimojnë, kanë do farriba tjera, a ne jena gjithmonë pak ma të butë. Veç që këtu nashta s'janë, po ky shumë ma ndryshe. Ma gjithmonë ky si ata ne, ata dhe qysh edhe ma të dobët, qysh në sillja, po për çdo sem nimon, qojna mirë bashkë, për çdo sem mirë është. E pas këtë gjetë atë shpirtin binjak më duket, a? Po, Shumë mirë bre. Po. Se po ankohen çiftet, po ndahen shumë. Ha, qashtu është. po në thash pore, qysh të merresh nga zemre, qysh të merresh nga zemre, se njeri ka probleme, po kur ki, qysh më thonë, qysh është ajo fjala, kur ki razi, kur ki razi me gru, krejt senet i ki ma ndrysh, ma lehtë duken. A e keni ndaj moment lumtur bashk që është shumë i vërtet, na histori, po që se di njerëz për ju. Si ja vlen, trego interesant që është, se po ma marr mendja kini. Valloj, s'u di qa me thonë tash. Hajde me no pak ju pak. Ma ki bo një pyetje të rëndë tash, s'u Po. di. Jam kurioz shumë, se besoj keni na histori interesante ju. Valloj, histori kem, po Po. Tash- Se se di njerëz për ju. për Ma shembull. shumë ti nga ndodhur ndoshta që atëherë kur se kena pas familjarisht kështu. Ë, tash s'po di ju kun më ti, s'u di çfarë rasti me të kallzu vallai. S'ka lidhje edhe ma herët, që po vetë bashkë me juve. Se unë e konë mas 3 vjetë, se 3 vjetë kom kuj shkollë, punën e kom kujt më thonë, e marrë kënena mas 3 vjetë, 3 vjetë s'më konë Kosovë hiq, e tani ditën e parë që e marrë dhe kom pa, e tani u ka të duk që wow, që s'ka ndryshu me mjekër, me sena, një, se në gjafsha, po tani kom ditë se është aje, tani veç jo met një herë, për mu kun që ajo, se mas disa e kom pa apet, e që që ka ndryshu, e, A për të mirë ndryshimi të duka? Apo Për të mirë, edhe mirë kuna më herët, po dyqysh 3 vjet kanë kalu, i kun Po. shumë. Edhe qysh tani më ka duk se kom prit se e shoh fill, a din? cili ma shumë jesh prej dashninë njëri tjetrit. Dyt, Dytë. dyt. Po pëlqen. Ja. Edhe dhe ish tash kur se kena pas një problem si me thonë e, të madh në mezrit se normal që thojnë shtëpi pa tim s'ka. Sigurisht, kanë kena një natë Ja. çiftet, kanë kena një Po. natë. Po, amo ma shumë ti na atje s'merrem me këto sene. Se me nisë edhe qatë ku pak se e kim, me qu keq tani aja për me do të më kthy krejt në Kosovë. Po çka nxini ma shumë kështu, se çiftet që nxihen ka pak kështu, a vëden. Po ka herë ndodhen probleme pa kurgjojes. Me të vet, shembull që tash je nervoz, ja jam nervoz për shta, kalon 2 minutë që për shka ki nervoz se din. Apo din? Që ky është Vetë problemi. ti është kjo të Po, krejt. Kush kërkon falje? Cili është ai që thot fal bre? dyt, Dytë. dyt valla. Sa mirë. Nuk e qojna gatë shumë, tash Ja. për shembull, me mësë me fol shumë, Po, ja, ja. si e mësum që ashtu, a Ja, din? është një farë 3 minutë. 3 minutë. Jo pas kusum shkohet. Ka me 3 ditë njerëz me 3 javë na Ja, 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 ja. Ja, me nis ashtu në ton ditën jo në punë. Që unë në 5 dhe 10 punoj të natës. Dy puna i moj atje. Qatë ku pak se kam, do të me kalu me të. Punoj shtu në dile, kur pa nol. Shtu në dile e marr këto me veti, punoj si postier, Po, a, me veti bashkë. po, bashk. Allah, Allah, më shas, më i ka fatu me najtë më Ja, ja. Qa i ki punë këtë djali? Ja dhe qatë dit, qatë dit e, të shtunë që kam, edhe punojmë edhe pak që thujnë këta të rritë qillë. Qell. Ja. Kështu në diskotekë, hala me dalë. Ja, kurrë. Jo. A s'don vetë ashtu. S'do Ja, vetë, hiq. po edhe nuk i ka hije. Mu Ja. për vetë nuk i ka hije, edhe s'për për veti mu me fol se Si këna pas në qef, as si S'është tri se plani. jena konë, kur si këna pas qef këto sene? Kena pas qef kështu mesatore, që tu me dalë me pi kafe, ma shumë kuhen me kalu me familje, qaja mu më kënos, se në për diskën e për këto sene, edhe është, a pishe edhe vetë, njëre mu tut me dalë, pa hajgore, E vërtet është. se Po jetojmë një rreth që Po. gjithçka po ndodh. gjithçka po ndodh. Kështu telefonat, a ja kontrolloni një tjetrit? Alloj, ku qynë mesazha, veç i thëmë kësojnë, a letë zëma që atë mesazh më rëzot ma. Ja, ja. Fillim u kon pak ma ndryshe se normal largësia din edhe tutet një për njëri tjetrin, se normal larg je, po që tash jo, që tash thuja hiç. Ja, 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 mirë, mirë. S'o keq. Çka e bën lidhje të besueshme sipas juve? Me fol, për çdo sen me fol, mos me lon diçka mrena ose majt mshef. Se që ajo se le mon mrena ose man mshef, bëhet problem i madh dhe bën mos u besu dikush. Po, edhe masanej kur t'i kallzon, me thonë, pse ka ndodhur ma herët, s'um ki kallzu ma herët, po mas një muje, ose mas një muje. Qa do se të kish ti grue ki, pse me t'ardh keq, qa më kallzoj. Mirë e keq, doje me të. E këta burra që fshehin ka pak të martun pi grave, qa mendimi keni për to? Vallahi. Një që në zeza e mon nashta mshef një alatin. Erë do kur merret vesh, se që thënë gërnjerë se i ka komët e shkurta. E del, nesër mas nesër del apet. A mundem me dashuru një person nëse është i martun, një lidhje tjetër me kriju, sipas juve? A mundet të pas dashni aty? Qysh më falë edhe një herë? Një çift i martun, nëse i martun, nëse del me një gru tjetër ose me një femën, a mundem me dash një kushtisht ose dikon tjetër, sipas juve? Po qas po ndull, oj ditë sodit, unë, qa me thonë, s'po di. Ka të lëfar njeri, bu, ka të lëfar njeri. Për ty, menimi? Nuk shkon hiç. Nuk shkon hiç. Njerëzit që janë martuar bashkë, rri me qëtë personin, nuk shkojnë as shmajt as ndjall. As mos me laku shembull, dikush i martuar, mo ko me laku dikun tjetër, nuk është dashni tani, me kqyr dika tjetër. Ose me qëtë person ose s'rrin. Qeltas. Eksakt, po duhet punë, po mbyll bisedën. Me ka një mesazh dytë për gjithë çiftet, si ju më kon model, që ashtu, qysh me kalu mirë, çka duhet, sipas juve ka një mesazh dytë jave. Hajde. Falni, shprehuni, mos mani mrena kurgjo hiç. Kallzoni dashni, mos e mani mrena, se jeta është shumë e shkurt, e mos i shtyni senet për më vonë. Për ty mesazhi? Vallahi për mu kisha thonë për këta burrat, s'di tash a janë me burra jo veç, kisha thonë burr mes qatë sen që e ki me gru daje, sa ma shumë po në rrigati familjes, se ndrysh kur t'janë dy persona, dy menime, ndrysh kur t'je vetë, se s'din ka herë ka rast, naj problem se s'din ka me ja mojt, apo din? E kushtoj vëmendje ma shumë grus, familjes, je ma i furt. Gjithë kemi konë ma i furt. Çfarë mesazhe të mira, çfarë bisede të këndshme. Inshallah keni dashuri deri në frymën e fundit. Faleminderit. Ju uroj më të mirat në jetë. Faleminderit shumë. Ma bëtë qefin shumë që ka kësi njerëz, kësi cilët që dhurojnë dashuri. Dash Zotit të shohim gjithë kështu, si ju. Amin. Faleminderit. Faleminderit shumë.